ka gjë më të keqe se çaj për bukë e të vdesim për derma. Atje ishte tmerr i vërtetë, atje nuk kishim asnjë gjë. Shtëpinë gjendjen ju e keni pa vetë. Dhe në krahasim me këto shumë ndryshe. Vështirësia e madhe pa rrugë, pa bukë, pa spital, pa asnjë lloj gjoje atje. Shtëpia ka qenë e shemme, e rënume. Spital afër, jo. Pazar e dishën e blje, jo. Shkoll, jo. Doktor afër, jo. Gjate afër, u prishin gjate, se gjate kishe, po. Mera ishi u prishin. S'kishin ka me shku. S'kishin ku me mori pak kave. Me hongrë. Kina vujt. Shumë atje. Atje, po t'kishim ne, nuk ishte jetë as fëmija, jo. Masi ndodhëshin ku i mikë, provu ata që kena provune. Paskardë, jo Fatma. Kur e pashë që erdhen, për zotin me thonë drejtën, nuk ju besova. Se ma bëtë këshu surprizë shumë të madhe, se nuk më shkoj menja di që do të vishim me marë. Nuk e di kështu qërë si së pëshoj zemra. Shumë e këzore kam qenë. E kanë pa gjithë se kam fluturu. Në kena ardhë me njëtë të mirë sot, nënë, me ju marrë me vedi. Së talë! Dhe shkojmë i vend më të burë të kërë. Zotë ju bëjë kohë të vjetë. Se ti më gjërë anë e shrojë ka më të bëjë kohë di për ti. Ju së do të më dajë ka do të bëjë kohë jëmë. Vetëm kur e kam pa vetëm se të misëm keni fotëm shpisa, nuk mu besante. Kur erdhëm kë shpire, vetëm hutum të pa i herë, këta kushte dhe me thonë që këshin fotë, se nuk e imaginojshë atë datë se janë të mijat. Nuk e besosha. Vetëm nga gëzimi, as kemi hongër, as kemi pi, vetëm u sielëshim për shpi, nuk në u besante se janë gjonat tona këto. What? Si këna arë këto, këna bënë shumë jetë pjuntër. Unë, e në nusja, e në jetajnët. Ka ndërshu shumë që të ata, si këmë qenë atje, në majtë. Ka ndërshu shumë ma bukur kushtet në këni bënë ju.
gjitha. Këtë gjitha një gjënë së më nga. Fëmijët janë më të integruar, shkojnë në kopësht, kanë çdo gjë, domethënë nuk mungo asnjë gjë, spital, çdo gjë i kemi afër, shumë më të zhvilluar se atje, kanë shkuar në kopësht, goca ka mësuar shumë mirë, në krahasim me atje. Atje s'di të asnjë gjë, se sa vjeç ishte. Ja, ja, bash në orën, trin, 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 unë beluleti jam barën, trin, trin, trin. Falenderojm përzemërsisht zotrisat Kigafurin që ka bërë të mundur blerjen e kësaj banese e ndryshimin e jetës fëmijëve të mi. Edhe juve që keni ardhur na keni kërkuar, jeni përgjigjshëm herë të parë, shumë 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 faleminderit. Nga ana ekonomike shumë mirë, sepse zotria ka çu pensionin rregullisht çdo muaj, edhe më tepër. Shumë bukur. Faleminderit shumë për ju. Për gjithve. Në kimi qitë nga lëmet e djallit, jetimet në dritë. E në nënën 75 vjeqe. Zoti ju rujtë, ju bekoftë. Se vetëm ju fini një mu. Për kalamet e jetajmet e djallit tëmë. Për ju, dullet, ma tepër si djallim.